Elvisa çarede başkemsaydı, yani düşe parça muntu formuhatın gapar putan. Fırtıçını hapme showbizim vendur, bönni subscribe kanalim biz. Ata para viti 2022 janë deklaruar për njëri tjetrin dhe janë marrë vesh që ta vazhdojnë një uhjen jashtë programit. Alvisa dhe bashkimi kanë shkëmbyer edhe puthjen e parë në emision. Por pavarësisht gjërave që kanë ndodhur, ata ende nuk e llogarisin vetën si çift. Të dy kanë qenë të ftuar tek një emision, ku kam folur në detaje për romancën e tyre. Por ajo çka është për t'u habitur, është deklarata e tyre të cilët thanë se nuk janë çift, por janë në njohje e sipër. Alvisa tha, ne jemi në njohje e sipër. Po ashtu bashkimi shtoj, nuk më pëlqejnë epitetet. Po, e njo këtë vajzë, epitetet kanë përgjithsi. Alvisa nuk e la pa ashtuar këtë fjali. Qif quhemi kur marrëdhënia të thellohet, se ne nuk njohim njëri tjetrin edhe aq mirë. Ndryshe Alvisa ka treguar se nuk i pëlqen të shkojë në Amerikë, pasi që ka ndërtuar jetën e saj në Shqipëri. Ndaj bashkimi është ai që po sakrifikon për të qëndruar afër saj.